Mirë se erdhët në Lufta e Nuseve. Ky është episodi i fundit i këtij sezoni. Këtë herë janë tre çifte me histori fantastike, të cilët ndalesën e parë e kanë në aeroport. Vinë në shtëpinë e tyre në Shqipëri vetëm për të realizuar dasmën e tyre. Talk about love. Çifti i parë në garë vjen nga Mannheim në Gjermani. Ata janë Jorida dhe Floriani. Përshëndetje. Jam Floriani. Ich bin in Deutschland geboren. Un jam qysë gjermane, edhe qysë shqiptare. Baba i Florit është shqiptar, ndërsa jema është gjermane. Fillimet e kësaj historie janë nga ato romantiket, si të shkëputura nga skenat e ndonjë filmi. Un isha duke bërë pushimet e mia në Zvërnec, duke qenë se jam nga Vlora, dhe Flori rastësisht në të njëjtin vend, në të njëjtin hotel, kishte vendosur të bënte pushimet e veta. Për Joridën ishte dashuri me shikim të parë. Në momentin e parë që e kam parë, më ka pëlqyer jashtëzakonisht. Kur ishim të tre mota të vogla, thosha, princi im do jetë bjond me sy po qell. Po, jo më mirë se mua. Po, më e kënaqur se unë ka qenë mami, se mami tërë kohën e donte 2 metër, donte një dhëndër shumë të gjatë. Ky ishte impresioni i parë që Jorida pati, por ç'ndodhi në takimin e tyre në det? Duke u afruar drejt detit, po kërkoj që të veni më tutje, du të më thell, dhe shikoj pak hezitim nga Florin. E qap gëzak pitë një shto vajt, fel ish ka një shto kuqë përmën. Si që ish në moment kam qeshur se të mendosh një djalë gati 2 meter, nuk dinte të notonte. Angst for diese peshku, diese, was ist diese haifish? Akoma nuk e kam mësuar. Tërheqja e tyre ishte aq e fortë sa Flori theu dhe premtimin që i kishë bërë Joridës, se do të kthehej për të takuar pas një viti. Ich habe meine Frau vermisst und ich wollte unbedingt nicht ein Jahr warten, sondern ich wollte schneller wieder zurück nach Flora. Në takimin e tyre të dytë, ata u fejuan, po çfarë pëlqejnë ata më shumë tek njëri tjetri? Der Typ von Mensch, sie hat eine sehr, sehr, sehr nette Charakter, eine sehr liebe Charakter. Flori është shumë i qet, është vërtet, sinqerisht e vlerësoj shumë, është vërtet ëngjël, ndërsa unë jam ai ëngjëli që ka të mbrirët këtu mbrapa, jo këtu para. Jeta e tyre sot duket në rrjedha të qeta, ata punojnë së bashku në një sipërmarrje të tyre private. Në fakt, Jorida e njeh më mirë se kushdo veten. Xheloze jo, tek ne të dy nuk ka vënë xhelozia, jo. Më shumë xheloze janë posesive, dua të di çdo gjë në lidhje me të gjatë ditës. Përgjithsisht nuk e kontrolloj, por në momentin kur e zë gjumi, tek dhoma e gjumit, kaloja vash, dhe marrë telefonin, dhe shikoj që nuk ka asnjë gjë, e la vash, prapa të. Pas një viti jetë në çift, Jorida dhe Flori vullosën lidhjen e tyre me ardhjen në jetë të djalit, Noa Julian. Dita më e vështirë dhe më e bukur e jetës time ishte ardhjen në jetë të timbiri. Flori ka e qëndruar gjatë gjithë kohës me mua. Edhe në salën e lindjes, ka e kemi qënë bashkë, dhe me thëmë dhe kordonin e fëmijës se ka prerë Flori. Ata kanë mbëritur në Tiranë për të realizuar dasmën e tyre. Me Joridën sot nuk patëm një provë për zgjedhjen e fustanit, por ishte pak sa ndryshe situata, sepse fustanin që ajo ka zgjedhur do t'ja tregonim së motrës. Dasma e Joridës është i pari gëzim në familjen tonë, mbas fatkeqësisë që na ka ndodhur në shtëpi dhe mezi e presim. Si ndihesh? U ndihesh pak princesh tani? Si e me fustanin tënd, me fustanin që do nusërosh? Them të drejtën jo. Jo? Jo. Nuk e di, unë do shta kam shtuar kile. Dhe unë nuk lëviz do të fare në pjesën e krave. Në pjesën e bustit? E të bustit dhe të krave. Edhe në fillim kërë kemi provuar, nuk ose kemi bërë namin me provat e duarve lartë. Kam shtuar në pesh. Motër se kisha folur shumë për këtë fustanin, duke qënë se atë fustanin zgjodha vetë. Dhe pa dushim që më pëlqenë. Si kur të ndërhym të fustani, duke qënë se na pëlqenë në zgjedhja jote e parë, të bëjmë një modifikim në fustan që ty të çlirojmë pak nga kjo ndjesia e krahëve, bustit të ngushtë edhe që ti mendon që nuk do jesh rehat. Po më pëlqente më zgjedhja ime. Mendoje që nuk është më i duri për mua.
nuk e japim kuptoj gjitha nuseve, por që thash e rasti veçantë që javën e dasmës të ndryshosh fustanin, do të thënë vetëm ti mund ta bësh. Nuk do doja kur që ta ndronte. Menduam që të vazhdonin provën, pam në katalog diçka tjetër, nuk donte të kishte më krah, që kur e pash në katalog më ka pëlqyer. Mos themi hipokrite, më pëlqeu. Vallëzojm, kërcejmë me radhë. Oh, jam sikur nuk e ke idenë, sikur nuk kam veshur fustan në sërije. Jam shumë rahat, ingreduar të lartë, mund të ullë. Po, mund të marrësh qumbin. Po, pra. Ta përqafosh, po. Me këtë i bëjmë të gjitha. Wow, ky është ai që dua, po. Është nga ato fustane që nusën e tregojnë shumë sensuale, po në të njëjtën kohë me kufi dhe pa e tepruar. Një detaj shumë i rëndësishëm dhe që e bën fustanin të ketë dy pamje është pelerina e vendosur në krah. Jam shumë e kënaqur. Jam shumë e kënaqur, jam shumë e lumtur. Është zgjedhja ime përfundimtare. Se me të parë na ke lodhur, me këtë nuk ka lodhur shumë. Jo. Rëndësi ka që Jorida bëri zgjedhjen e durë dhe mbi atë lëshëm në fund. Shpirti motrës, gëzuar, gëzuar. Ti jeta ime, më ke bërë motër mua. Ti jeta ime, më ke bërë teze me lip. Ti jeta ime, hape gëzimin e demën tonë. Dhe më dhe këna i si të qikoj nusë. Shumë, falem dhe e zemë të uroj një jetë sa më të lumtur. Dhe tani, të më bësh teze me limbes. Nuk am gotën tani. Gëzuar, gëzuar, të trashikohesh. Gëzuar. Udhëtojmë drejt Filadelfias për të takuar çiftin e dytë në garë, Jonidën dhe Marcelin. Unë me Jonidën u njoftëm në 2008-ën, ku isha në shkollën e lartë. Mesme. Të mesme, më fal. Ulëm me njëri tjetrën, fillon duke përsëritur çik nga çik, jo nga jen, a ti je shqiptar, unë jam shqiptar, se në fillim fare gjithë kuptonin se unë isha spanjoll. Kemi patur kështu, jemi njohur si shoqëri në fillim, ku më më serioze ka qenë nga viti 2 i 3 kur dilmim edhe vetëm të dy bashk. Unë e putha atë dhe pastaj ajo, nuk është që ndaloj kështu. Me gjitha të teksa lidhja rritej, të dy do të zbulonin nga prindrit se ata njëheshin prej kohësh, qysh kur ishin fëmi. Ose një pjak, ose dhja që kjo do bënd të nusja ime mbas kaq vitve. Pastaj kur prindrit e morën vesh, edhe mami kështu, ose sillën shpigjë ose si e serios, e njohin edhe familjen. Sot pas gati 10 vitesh bashk, ata e njohin mirë njëri tjetrin. Mua që më pëlqen nga Jonida është bësqeshi asajt edhe s'ka frikë ma thorë këshu trosh, këshu direkt fare, pa problem. Është gjithmonë i qetë edhe gjithmonë më ndimonë edhe më shtynë për më të mirën. Por, qëfar nuk pëlqenë? Ose me një përkepër, se gjithë grabë bënë shumë pyte, jo ku për shkonë, jo qa për bënë, jo pse për hikën, jo pse për vishë është këshu, ajo është gjëra që... Te më vërdetën kam qënë unë më qikë ka jo gjelose, për arsio sepse me atë që të flisnja ishte serioze dhe mos filloja në më thëmë biografit keqe, kur? Po tani do më dhe kam shumë besim që nuk jam ajo që kam qënë filim, kam besim të ka i dhe di që tani e kam zhjithër mua betin kjo është dhe kaqë. Propozimi për martesë ishte i mirë menduar nga Marceli. Akoma jam emocionuar pra ditë për arsin sepse ishte shumë bukur. Motra në fakt më ndihmoi për këtë propozim. Idet, kështu dhe çat them se unë thjesht ta bëja si shqiptar që shkoja në shtëpi, jepi on nazën edhe mbaroj puna, po me ta pa fjalë. Duket çudi, por ata janë më tradicional se sa mund ta mendoni. Dhe në këtë moment e faktikisht jetojmë akoma të ndar, veç e veç. Si tradita shqiptare. Si tradita shqiptare, ta ma. Në më thëmë, kur të dilmi nga shpia, të dilmi të martuar e të dilmi të kompletuar. Jonida dhe Marceli tashmë i kanë shkëmbyer unazat në një ceremoni martesore në Kish në Amerikë. Por për dasmën në Shqipëri, impenjimi është më i madhë. Pak ditë për para festës së madhe, ajo ka ardhur me dy kunatat për të zgjedhur fustanin e bardhë. Kam zgjedhur sot që të bija me kunatat e mia, sepse ato më kanë mbështetur në çdo gjë. Me Jonidën, në fakt puna ishte më e thjeshtë se me shumicën e klienteve, sepse një fustan e kishte të blerë në Amerikë. Fustani është shumë i bukur, mund të kërcej, do më thënë me këtë është shumë angjëllar. Në trup e ndjen të rënd, duke qenë se ka pantelë, edhe dekolteja, duke qenë që i ke problem që është që nuk jo, nuk është, jo, është i bukur. Këtu është, këtu më pëlqevi më shumë, fatikisht. Se nuk është, po, ajo më të roqi, sepse është ndryshë nga të tjerat, më thënë fustane që kemi parë dhe më përpara, edhe thjesht të jepa të qikë seksi këtu.
Po, në sensual. Qik. Po, në qik. The flowers were very pretty, but the neck on the dress was a little too high, I think, for Jonita's taste. Por, të vërtetën kjo këtu e poshtë më duket pak e ngjashëm me atë që kam bler. Kaluam në materialin e satenit që të bënim një ndryshim totalisht nga fustani i parë dhe ruajtëm pjesën e dekoltes, të cilën asaj i pëlqeu dhe i shkonte në fakt. Unë e kam kryuar idin time se si mendoj për fustanin, por faktikisht doja që edhe kunata të japin për shtypin e tyre se si mendojnë. I hope she chooses this dress because it's the most beautiful. Fustani është shumë i bukur edhe i shkon shumë Jonidës. Në qoftë se kjo është ajo që zihet, unë jam shumë e kënaqur. Më shirove që të pëlqen te fustani sepse mendoj se ky është fustani i duhur që të kërcej tërë natën në mbrëmje. Fustani i dytë ishte i lehtë edhe ishte shumë praktike. Me zëpres të të shof në nusën e ditën tënde, të duke si princesh, dhe jam gati të festojmë dashurinë tënde dhe lumturinë tënde. E më gëzuar? Festojmë për nusën e bukur. Pa, për nusën e bukur. Shkojmë në New York, në Chinatown, ku do të takojmë Morgan dhe Enean, çiftin e tretë në garë. Hi, my name is Morgan. I was born in New York. I grew up in Chinatown and I'm 26 years old. I was a student of photography and film. Unë jam Enea, jetoj në Amerikë. Jam aty për më shumë se 20 vjet. That's life. Enea është larguar i vogël nga Tirana. Nuk e teprojmë nëse themi se është një gjeni në shkencat kompjuterike. Puna e tij e parë ishte në Wall Street. E kam filluar punën nga 16 vjeç në Wall Street. Unë vetëm kam barruar shkollën në mesme, s'kam pas kohë të barruar universitetin. Unë të ne bëj punë, teknologi për design për kompanin dhe AT&T në Amerikë. Ata u njohën në një fest mish, ku impakti ndaj njëri tjetrit ishte zhgënjues. I did not like him at all. I ignored him completely. Ndonë se takimi i tyre i parë ishte dështim, i dyti nuk rezultoi tillë. From the moment of our second meeting, we drank and we sang together and we were together for 3 days after that. Nuk desha të folshe me asnjëri tjetër, vetëm folshe me Morgan. By the next day, we were together. We were boyfriend and girlfriend immediately. Tërheqja e tyre ishte aq e fortë sa harruan gjithçka, madje edhe të karikonin telefonat. Ditlindja e Eneas komplikoi situatën. Edhe në këtë natë na ka vdekur celularit. Dhe ne si prindër doli patjetër të takonim, shkonim në Manhattan, takonim, kalonim një mbasditës bashku. Marrim telefon, nuk ka asnjë përgjigje. Unë marr shokët e tij në telefon i them, dini gjë për Enean? As ato nuk dini gjë, kështu që u alarmuan gjithë. They called the police and they filed a missing person report and the police came to his apartment searching for him. And finally, he got a phone charger and he called them. Pasaj, plasin celularit, vetë mesajë, ku je, gëzuar ditë lindjen, ke humbë, je mirë, do ndim. E para isha shumë e gëzuar që dëgjova zërin e çunit që ishte gjallë, se mendova si prind, mendova më të keqe. Shumë isha me fatë që nuk ishte ndodhur asgjë e keqe, por kishte ndodhur e kundër ta. Përveç tërheqjes së fortë, ajo çfarë bashkon gjeniun shqiptar të kompjuterave me artisten aziatike është mënyra se si e jetojnë jetën. We're both extremely messy. I think that I'm the messier one and then together it's a disaster. Our apartment is a little crazy. Tani që jemi lidh bashk, shpia jonë është edhe rrëmuj më madhe se ka qenë shpia jemi kur kanë hëtë policia. Pasioni është ai që ka e mban të fort lidhjen e tyre. E në këtë rast, ata e kursejnë të vërtetën për njëri tjetrin. I think Enea is always the sexier one between us. Më sexy nga Morgan dhe mu, dhe jam unë. Aventura e tyre e radhës është dasma në Shqipëri. For me, I'm already married in my mind. What I care about most is getting all of my friends here and hoping that they have a good time in Tirana. Jorida, Morgan dhe Jonida u takuan para se të niste gara. Një takim mjaft miqësor ku secila kishte emocionin dhe preokupimin e dasmës për kace. Ato shkëmbyen ftesat për dasmat e njëra tjetrës, ku do të shkojnë për të gjykuar dhe vlerësuar me pik, dekorin, fustanin, ushqimin dhe atmosferën.
Vlerësimit të tyre do t'i shtohet edhe ai profesionali ekspertës së Ami Event, Amarda Toska. Cila prej tyre do të fitojë udhëtimin e muajit të mjaltit në Alibe Resort, një nga oazet më të bukura të Antalias, i vlerësuar maksimalisht për gjelbrimin, relaksin dhe luksin, mundësuar nga Sava Tours dhe Happy Makers. Këtë do t'a zbulojmë pas pak. Jorida, Morgan dhe Jonida, trenuset tona janë gati të shkojnë në dasmat e njëra tjetrës. Ato do të vlerësojnë dekorin, fustanin, ushqimin dhe atmosferën. Vlerësimit të tyre do t'i shtohet edhe ai profesionali ekspertës së Ami Event, Amarda Toska. Cila prej tyre do të fitojë udhëtimin e muajit të mjaltit në Alibe Resort, një nga oazet më të bukura të Antalias, i vlerësuar maksimalisht për gjelbrimin, relaksin dhe luksin, mundësuar nga Sava Tours dhe Happy Makers. Jorida nafton në dasmën e partë të kësaj gare. Ajo do të bëjë një dasmë me 120 të ftuar. Jonida dhe Morgan janë mysafiret e para që kanë mbritur në Iliria Palace. Përshtypja ime e parë, sidomos në koktelit, ishte shumë e bukur, triçonte vendi, edhe ato lulet e qirin mbi pishinë ishin domethënë shumë prallore, gjëra që si shikoj shpesh. It was so beautiful. The blue lights, I would have never chosen them myself, but once I saw them, I thought, this is an amazing idea. It reflected the sky, it reflected the pool, shumë bukur. E kemi parë ambientin e jashtëm të arreduar në disa forma, duke qenë se në Iliria Palace janë bërë sa e sa dasma dhe ne kemi qenë disa herë prezent në këtë ambient. Megjithatë, menduam bënim disa lëvizje të vogla, duke mos i dhënë më kaq përparësi pishinës dhe altarit ekzistues në ambientin e jashtëm, por duke afruar paksa banerin dhe ato qelqet me qirin dhe lule të mëdha lundruese në pishinë. Like, it was such a beautiful moment because her son, I think that he was so impressed by like both of them together. It was very emotional. Ardhja e tyre domethënë në makinë, sikur nuk shkonte pak, por ajo ishte vetë e veshur bukur edhe shumë angjëllore. Është ajo historia që kur thot fëmija që ku isha unë në dasmën tuaj, ai është aty prezente, ishte shumë bukur. I thought she looked like such a princess. It was so great and I loved the colors of her son with the gold and her with the white. It was just words cannot describe. Kontaktin parë me Joridën e kishim të përcaktuar se çfarë do të kishim të paktën në dekorin e çiftit, sepse Jorida kishte shkuputur një foto nga rrjetet sociale të Ami Event, është një nga dekorët e fundit që ne kemi propozuar këtë sezon dhe ne na duhet të përshtasnim pjesën tjetër të sallës për të qenë në unitet me dekorin e çiftit dhe për të qenë në një stil. I thought that the couples table, it was framed so beautifully because they had the flowers above the background, the front, and the beautiful chandeliers, it seemed like a fairy tale. Dekori i sallës mbështetet tek gjëra që më pëlqejnë edhe mua, praktikisht kristalet, qirin, trëndafilat e bardhë, pasi sallë ishte e bukur. For the decor for Jorida's wedding, I'm going to give it a 10. Dekori në dasmën e Jorides e vlerësoj me 10 pikë. Jorida nuse ishte shumë e qeshur, shumë shkëlqente, kishte atë ndriçimin e sy, domethënë. Sonte kishte marrë tamam nurin e një nuse, po një nuse sensuale ama, një nuse shumë e bukur, dhe fustani shkonte në unitet edhe me grimin dhe modelin e flokëve që kishte zgjedhur. I dyti ishte mi thjesht. For Jorida's dresses, I give her 10 points because I think she chose
very smart dresses. Fustanet e Iridës I vlerësoj me 10 pikë për arsyen sepse I kishte të dyja komod. I've never been to an Albanian wedding before. Jorida nuk duke e spak si një mami, nuse, por që djali që vërtitej aty rreth çiftit ishte vërtet gjëja më e bukur dhe më e ëmbël që mund shihen në këtë dasëm. All of her sisters were wearing the German dresses, you know, it was beautiful how they embraced the German culture and combined it with the Albanian songs. She took on the responsibility to make sure that everyone was having a good time. Momenti që më pëlqeu më shumë në gjithë atmosferën ka qenë besoj se kërcimi I tyre, sepse siç thash ka plot dashuri në kërcim. I was so excited to try the food because we're having our wedding at the same place, so you know, I want to know how it's going to be, and everything was so good. Është një vlerë e shtuar e shërbimit, e stafit, kur menuja servirët dhe nuk gjendet e hapur në tavolinë dhe e vlerësoj këtë pjesë. Ndaj rrjedhimisht edhe shijova pak më tepër kur pjatat erdhën, sidomos më pëlqeu ajo sufleja e spinaqit me salcën e djathit dhe të mozzarellës. To be honest, for the atmosphere, my only criticism is that I felt like the guests could have used a little bit more energy. Kishte kulminacione gjatë darkës. Më pëlqevi shumë. Bang, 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 all right then. Atmosferën në dasmën e Joridës e vlerësoj me 16 pikë. Atmosferën në dasmën e Joridës e vlerësoj me 20 pikë. For the atmosphere for Joridës wedding, I think I will give 20 points. It is about Jorida, it is about the bride, and I think that she did an amazing job. Nusja e dytë në garë është Jonida, e cila do të bëjë një dasëm me 200 të ftuar, për të cilën ka shpenzuar gjithsej 20.000 euro. Everything was candlelight, so I found it to be very romantic outside, especially by the pool. Ajo që do veçoja më shumë ishte tavolina me fotot dhe pemajetës, kur se cili nga ne linte një shenjë kujtimi për Jonidën dhe Marcelin. Thank you.
I thought it was a perfect setting to begin the night for a very romantic night. Vjenida bashkë me kompaninë apo personat cilët kanë realizuar këtë dekor, kam menduar të bëj një dekor të thjesht me element bazik, po që të tregohet të duket një sallë e rregullt. Lulet ishin natyrale dhe këtë gjë vlerësoj, më pëlqyen. I really loved the ceiling and the chandelier and the shape of the center of the room. I really liked the color of blue. I just wanted a little bit more color. Ishte një sfond i thjesht dhe doja pak më shumë gjallëri. Dekori, tavolinat e tëftuarve, më pëlqyen. Unida ishte kujdesur për çdo detaj. Por dekorin e çiftit, në fakt, unë prisja diçka më shumë. For Unida's decorations, I give her a 7 because I think that she needed a little bit more for the room because it was such a white room. Dekorin e dasmën e Unidës e vlerësoj me 8 pikë. Pëlqeu afrimiteti që kishin. Was so romantic. I really liked their first dance. Jonida nuse me fustanin, më duk si një princeshe vogël e bukur. Jonidën e pam të veshur me tre fustane nuserie brenda një harku kohor të shkurtër. Kishte ruajtur një look klasik si në stilimin e flokëve, në make-up. For Jonida's dresses, I would give her a 9 because I wish the first one and the second one were a little bit more different, but I think she looked beautiful in all of them. Ishte muzika shqiptare mesme që i ngrinte për një herë të gjithë në këmbë dhe ishte shumë bukur dhe gjithmonë bukur të shohësh njerëz që i shijojnë momentet. That was my favorite moment of the whole night, I think. Do veçoja nga menuja Jonidës pjatën e dytë personale, medaljonin e viçit me salcë dhe me patatet e furrës, shumë i shijshëm. Pjatat nuk vononin shumë, shërbimi si gjithmonë është shumë i mirë. Ushqimi ishte shumë i mirë. U serviri ngrohtë, i shijshëm. The chicken was amazing, the fërgjes was amazing. Yes, I love the fërgjes. Ja marë këngës me vete, do këndoj për shtrapa në kefe, o do këndoj se më ka hije, në në hije more të ojnjëve, o do këndoj se më ka hije, në në hije more të ojnjëve. Pash dhe kuptova që ata të gjithë ishin njerë shumë qeflinjë. Dasma atmosferë shumë të mirë.
po ti isha në vend të Jonitës, duke qenë se Jonida kishte shumë të ftuar, do doja të ndryshoja sallën, të ishte pak më e madhe, ku njerëzit të kishin pak më shumë liri për të kërcyer. For the atmosphere for Jonida's wedding, I would give her 16 points because I really loved it when she got up and danced, and Marcel's mother was so amazing and she really kept the mood going. But in the beginning it was a little bit harder to get people going because the music would go in and out and get louder and lower. Atmosfera në dasmën e Jonidës e vlerësoi me 16 pikë. Kishte atmosferë, por kishte gjithashtu dhe shumë luhatje dhe pauza të gjata. Atmosfera në dasmën e Jonidës e vlerësoi me 20 pikë. Morgan do të bëjë një dasëm me 220 të ftuar, për të cilën janë shpenzuar gjithsej 21.000 euro. Bow break, let it come down, crash. Ishte deja vu, sepse si unë si Morgan sjellëm të njëjtën ambient për të kaluar natën tonë më të bukur. Pjesa jashtë me lokalit ishte romantik, shumë ndryqim nuk ishte, po ishte domethënë më e qetë, më natyrale. Më pëlqeu shumë hyrja e çifteve, dhe ajo që më bëri përshtypje ishte kollarua e meshkujve, roz. I know he's going to make you happy for the rest of your life. I know he will always support you and he is a family man. And I have not given away a daughter. I really have gained a son. And I know they love each other so much. I'm just so happy that we finally reached this day together, and I couldn't imagine it going any other way. And I love you so much, and I'm so excited to make all the crazy adventures that we're gonna have together, and I just love you. Yeah, I don't think it could have gone any other way. completely perfect. And I am so, so happy that, you know, this day finally came and I love you so much. I cannot wait to spend the rest of my life with you. Nga ceremonia më pëlqeu premtimet që kishin për njëri tjetrin, se ishte shumë natyrale. Ne më pëlqeu sepse ishte një ceremoni e mbledhur. I do. I most certainly do. Sinqerisht, mikrofonat nuk është se dëgjoheshin fort mirë, sepse nuk kishte shumë volum. Dekorin e dasmën e Morganit është një dekor që në fakt është ofruar nga lokali, një nga disa dekorimet që ofron lokali ku organizohet dasmën, por që sigurisht ka pasur ndikimin e Morganit, ajo është pak artistën vetvete dhe ka personalizuar dekorin e çiftit me dy korniza boshe, më të roqin vëmëndjen. Në fakt, duke njohur Morganin pak më nga afër, ato korniza lidhen me pasion e saj për fotografin, kështu që ishte një simbolik shumë e bukur dhe që Morgani ishte mjaftuar me kaq. Më pëlqyen meset e tavolinave të ftuarve, ishte me lule naturale dhe kompozimet ishin të bukura, llojet e gjetheve të përdorura dhe ngjyra e trëndafilave shkonin shumë njëra tjetrën, ishin të plota, të rrumbullakta dhe të mdhaja.
Ishte një gjetje shumë e bukur, jo një kompozim i zakonshëm, do thoja. Dekori në dasmën e Morganit e vlerësoj me 10 pikë, për arsyen sepse ishte miksi i mirë në ngjyrat që kishte përdorur. Dritat ishin rozë, në tavolinë picetat ishin rozë. Pedi, a ka ndonjë domethënie për çiftin apo është një zgjedhje e rastësishme? Po gjithsesi ngjelet e këndshme. Kjo është një nga ato dasma që në fakt nuk parafrohet shumë me shumicën e dasmave shqiptare që kemi parë, sepse që në hapjen e saj u prezantuan shoqërusit e çiftit. Give it up for Chabot and Patricia. Ishte diçka ndryshe, një eksperiencë e re. Kërcimi Morganit me babain ishte plot emocione. Një nuse tip, do thoja një nuse që nuk shqetësoj, asë i rari meli, apo ju prish modeli flokve. E lumë të shumë e qeshur. Çifti ishte komplekse fare. Atmosfera për mua ishte shumë e zjartë. Yeah.
pëlqeu pjata e parë personale ishte ajo pureja e karrotës, shumë e shishme, e ngrohtë dhe fileti i aviçit ishte tej masë e shishme dhe merr gjuna që ishte aq pak në pjatë. Ushqim tradicional shqiptar, kishim pak a shumë të njëjtat pjata bashkë. Ushqimin në dasmën e Morganit e votoj me 9 pikë, vetëm sepse ajo fileti i aviçit ishte pak e ftohtë. Atmosferën e dasmën e Morganit e vlerësoj me 20 pikët maksimale. Atmosferën e dasmën e Morganit e vlerësoj me 20 pikë. Atmosferën e dasmën e Morganit e vlerësoj me 20 pikë. Kjo ishte gara dhe pas pak do të hymë në zonën e nxehtë. Finalen. Mos e humbisni. Kemi mbritur në finale. Kush do t'jetë triumfatorja mes tre vajzave? Jorida, Morgan apo Jonida? Të trija bashkë këtë herë ato ndajnë emocionet e fundit të kësaj gare gjithë adrenalinë. Teksa do të mësojnë se kush prej tyre është fituesja e këtij episodi të Lufta e Nuseve. Dhe për të shijuar muajin e mjaltit luksoz në Alibay Resort në Antalya, mundësuar nga Sava Tours dhe Happy Makers. Si natyrë jam ambicioze, por të them të drejtën, në të garu nuk u futa më shumë për të garuar se sa për të kënaqur. Kam qef fitoj, sepse kush nuk ka qef fitoj, por edhe po mos fitova ishte eksperiencë shumë e bukur. I loved this experience because I was so excited to go to my first Albanian wedding. Deri më tani, gjendja e pikëve është Jorida me 142 pik, Jonida me 128 pik, Morgan me 120 pik. Para se të shohin komentet e njëra tjetrës, vajzat do të bëjnë votimin përfundimtar, duke votuar dasmën më të mirë me 10 pikë dhe dasmën tjetër me 5 pikë. Votim të cilin do e mbajnë edhe për pak të fshehtë. Përveç muajit të mjaltit, fituesen e pret edhe një surprizë e ëmbël nga Stile Prezioso, dyqani që përkthel shijet e të gjitha zonjave në çdo event. Tani është koha që ato të përballen me komentet. Janë goca shumë të ëmbla. Nuk mendoj se ka komente pikante që do më bënin të ndihesha keq. It was amazing. The outside was shumë bukur. Faleminderit Morgan. Dekori i sallës mbështetet tek gjëra që më pëlqejnë edhe mua, faktikisht kristalet që rinë, trëndafilat e bardhë. Ndihem vërtet shumë e lumtur që i ndjerë kaq rehat dhe kaq komode dhe detajet e dasmëstimit të pas kanë pëlqyer. She came in this car and it was so beautiful, her son ran up to her and just looked up at her like... I think that he was so impressed by like both of them together. It was very emotional. Faleminderit Morgan, më bërë vërtet të ndihem shumë e lumtur tani. Ardhja e tyre domethënë në makinë, në pjesën aty janë për jashtë sikur nuk shkonte pak, por ajo ishte vetë e veshur bukur edhe shumë angjëllore. Jonida ka vite që ka ikur jashtë shtetit, por ne deri në pjesën e ambientit vemi ose me një karrocë të bukur, të rregulluar ose me makinë. Nuk mendoj se është një zgjedhje e keqe. Këndet e dyja konkurrentëve më duken tetit brenda kornizave të normales. Jonida ka radhën të dëgjoj opinionet dhe vlerësimet e dy konkurrenteve në garën as pak të lehtë. Me sa njoft të dyja vajza tani që kanë pasur më shumë kohë me to, mendoj se Jorida mund t'i ketë ato komente çik më pikante. And the last one was probably my favorite dress. Edhe muaj i treti fustan më pëlqen shumë, sepse e lëviz një arë shumë lehtë dhe shumë kollaj për vetë time. Kur ti isha në vend të Jonidës, duke qenë se Jonida kishte shumë të ftuar, të ndryshoja sallën, ti ishte pak më e madhe, ku njerëzit e kishin pak më shumë liri për të kërcyer. Jorida ka të drejtë që mendon për shembull që salla ishte pak e vogël me aq të ftuar, po ti ishte salla më e madhe, ato duksh njerëzit sikur ishin pak. Edhe kur vendoset salla, le të vinë sa ftuar të duan, salla nuk ndryshoi sepse në momentin e fundit nuk kam si ta ndryshoj dot unë sepse shtovem edhe 10 të tjerë. Siç e mendova, Jorida çik më e fortë, çik më ashtu janë në komentet. Po prapë jam okay, sepse janë gjithmonë personale ato mendimet e idet. Por si janë treguar rivalet me nusen amerikane?
si do t'i pres Morgan gjykimet e tyre. The one that will maybe be a little bit more particular with their comments would be Yonita. I think that she is a very nice person, but she has a particular taste. Po qe sepse ishte një ceremoni e mbledhur, sinqerisht mikrofonat betimit nuk është se dëgjoheshin fort mirë. I know that the microphone was not working so well. So of course that was one of the issues that we had. Më pëlqevi sepse ishte miksi mirë me stilin amerikan dhe stilin shqiptar. It's so nice to hear that we had a good mix of the American and Albanian music, because I wasn't sure if there was too much American music, not enough Albanian music. So it's a relief for me to know. Po themi lën pak pas dore muzikën ton tradicionale. I agree with her that I think because there were so many more Albanians than Americans, that I think some of them would have preferred a little bit more Albanian music, and we had planned for a little bit more, but they seemed to enjoy the American music, so we kind of kept on going with that as well. They enjoyed themselves, and I enjoyed myself at their wedding, so I couldn't have asked for a better experience, and it really showed in their comments. Është piku i emocioneve. Zemrat rrahin fort dhe secila nga nuset dëshiron të shoh bashkëshortin e saj të zbres nga makina. Kush do ta ketë këtë fat? Do ta ruaj këtë eksperiencë të re, këto emocione të reja që kam përjetuar me të gjithë ju, si një kujtim shumë të bukur. Në këtë moment jam e qetë, po shpresoj se është Marceli në limuzinë. Now that the limo is about to arrive, I'm a little nervous, but either way that it goes, if I win, if I lose, I still feel like I'm walking away with an experience that I'll have with me for the rest of my life. So no matter what happens, I think I'll be okay with the outcome, but I would be very excited to win. Momenti erdhi. Bashk me limuzinën që shfaqet para nuseve, do të zbrez dhe dhëndri që do të bëj fat lume njërën prej tyre. Floriani zbret nga limuzina dhe gjithë gëzimi shkon për Joridën. Ata do të shijojnë një udhtim fantastik në Ali Bay Resort, një nga oazet më të bukura të Antalias, i vlerësuar maksimalisht për gjelbrimin, relaksin dhe luksin, mundësuar nga Sava Tours dhe Happy Makers. Congratulations. Thank you so much. Congratulations. Thank you. For Jorida's wedding, I would give her 10 points. Dasma më e mirë për mua ishte dasma Joridës, e vlerësoj me 10 pikë. Pas këtij votimi, Jorida u rendita para me 162 pikë, Morgan e dyta me 150 pikë, Jonida e treta me 143 pikë. Ky ishte episodi i fundit i këtij sezoni. Miru takofshim në edicionin e ardhshëm.